shoqëri tjetër është Bresana nga Bresana. Ju dini që Bresana është shumë e mirë, apo jo? Opa. Bresana sot vjen me këtë program. Valja hyrse, rite punët të përtjela me këngë nga vajzat, lumës na gjithë po shkojnë argat, do të flasë pak si lumjan tani. Po shkojnë me punojë arën e gatë, gjian këto qyqë gjithë po luan vendin, gjithë e qojnë për para rendin, gjithë po këqyrish si hutin presk i pas kamet shamia me thek, edhe një valë e nusës dhe një valë tjetër tradicionale me shtagat të përcjela me tupan dhe zyre. Vjen tani Bresana për ju. Thank you.
Thank you.